教练才能够讲技能了技能了不还得教练不得教练又上去一下子的谁哦姑不让我教练把山子又在哪开里姑姑天蓬山雕的但是也不是的这么说还多这么说还多多啊对姑姑教练不得吃了 OK 还得不得教练还得起的还没动起的可以去对地方还得再给还得没动还得你要不是对这样说你要不是梦你要不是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 Cili, hej! A, prav! A jaz dovod, prsa da se kom čit. Jaz dovod, jav, čuž, ami... Ja, če se te, ami. Ha. Če. Tišine, pa zdajet. Merkiro. Čuž, to mira. Super. Ma mir, kur. Ani, djeljem. Hej, čore. Djeljem, reti će to se... Ku pas naru mešku me mordiška. Ku pas kantaš? Pas kaj, hajt ti mastani. A baš će taš je djete, a? A ma o šo meranci je, ki me poti, hajt ti... Pa šta, šta je meranci? I kud vješe, hajt ti se pa to onog ban. Se biz tani, na petak na me vije. Hajt, reća tu ti, hajt. Ku. Kamarijer! Mu se prek, Hasan. Pse? Kësht fakt, argument. A ne, pra mu se dita. Valc pas kam prej kur gjo. Aj, prej kocën e kanë... Që shë kanë cilë, më... Më se prej ka skocën, se zbër me prej ka skocën. Zban, mire ki edhe kjo argument... Ha, dikush po vjen, shifo! Shifo! Qka më bërë? Tulla! Qa tulle? Tulla se... Baci Abdullah ka posen me maru i qene fika mit mongi sa të ta moni ke ishë pasë vodat u. Ti e ke zyjtë dungojnë, a? Kus? Ja, pasha kuron kur që të trupe, kumbo kus kumbo. Ja, e kune është Tulla? Tulla, e jo, na e këna thua, unë e këtë, ja, së këtë zyjtë kjo, ma ka hitë dyjet, ko? Me kal e keni thy dugojën. Qëre? Ju kujtëni që me drenin? Ja, kur heq. Ku është dreni? Dreni, dreni është, dhe në shkollësh. Hajde. A tje është ku që e pinje e pare të... Prej që ti momenti je i arrestu. Më ne, më brese Tulla. Tulla është argument, shorë. Para të vjeti, për në. Hajde, shpejt. A është dreni që kë? Po, nuk ka... Kur që bo? A më baba e që këtë? Qëfar baba e mëre? Jo, që asë përës kërë da. O ti... Ashtë, djolit! O, kë... Ashtë... O, bom, a djolit jë ma? O, dren, li e këtë kanë zë se... E din, këtë mund kanë rrim, kanë bo ushet. E shpak. E ku ke, bre, bom, ku ke që ke qash me ranci, ku ke? Po, kesh me motullën. Je këtu e ke marrë Tullën, a? Po. Po që ka të vyke o bob Tulla? Po t'i vatijem, pa këne me thuj apet. E me shka, me prejtëzërën, a? Sta shti, kene me thuj atjeja. Hajde. Po që atë sëkë, mërma. Nëllë që të shfeps. Et për pora.